Ura mbi lumin mat në aksin e vjetër e rrugor Lezhë Milot, shumë shpejt pritet të ketë fatin e urës së zogut. E ndërtuar në vitin 1987, kjo urë rrezikon seriozisht shembjen. Këmbët e saj kanë dalë në sipërfaqe dhe janë anuar në disa vende, ndërsa hapësirat mestrare të lidhës janë zgjeruar duke vështirësuar lëvizjen e automjeteve. Rreshjet e fundit të shiut e kanë përkeqësuar edhe më tepër situatën, teksa banorët e zonës thonë se nga shfrytëzimi pa kriteri i lumit për inerte, nuk do të jetë larg dita kur kjo urë mund të shëmbët plotësisht. Çdo javë bëjmë gominat e balestrave. Pse? Sa rruga mirë. Pa, po ura ura kështu? Se më ai mendon tash 20 vjet. A duhet vetë dorë? Si rregull po? Ne po me pas shtet. Për ma hollë të kemë bakë për këmëtet bime, shofim poshtë. E kina po poshtë? E kina po, e unë shofë se e në gjegje makina. Si ku mos me pas shtet fare, a ka mundësi fare, ta 30 e sa vjetë demokraci, mos me bo 1 km rrugë turpi i botës. A, për kjo urë, për mjetin? Problem për mjetin pa fun. Shumë pa fun. Po ju kalëgji pa fun. Tanë mjetit, zhë gjanë, i lamë, në kitur i lamë. U vdo që mund të ketë me vëtë dorë në kitur, të rregullon urën. Rrezikon gjithçka. Shi sa marr komplet rana poshtë, kjo rrezikon dita ditës. Me ra. Ktu pos nuk ra diçka, ktu nuk bota asnjë gjë. Po blet për tona, për makina, motorra. Kë shahar se 10 kilometra i harxo këtu sa për 800 metra si jash. Që me pak gjë bëhet. A dëmë të në mjetin? Ha, ua që në derdhe 5 mujë, kokëm më dorë, lështë e s'ja. A i shde grobja kam kumë. Për që keme po? I kontaktuar për këtë qështje, prefekti i Lezhës Gjergj Prendi thotë se institucioni që a i drejton për mes shkresave ju ka përcjell shqetësimin institucioneve qëndrore, por që deri më tani asnjë mas nuk është marrë.